dhe në këto zona, pra në Adanas të Mosgaboj, ka komunitet shqiptarësh, që janë... Po, në Adanas... Po, në Adana kemi një komitet shqiptar shumë të madh, që është diaspora vjetër para 120 viteve. Dhe atje kemi pas ka pas dëmtime, domethënë me ta kam arritur të komunikoj ditën e pas, domethënë djep afër darkës. Ka pas dëmtime materiale, banesat janë rrëzuar, shtëpit janë rrëzuar, kanë marrë janë prish, jo të gjitha, por janë prish, këtë më kanë thënë. Por është një gjë që komunikimi në atë zonë me telefonata dhe me ashtu është jo shumë i shëndetshëm, ka mungësira, fillon të flasësh ikën, domethënë atë, kështu shprehin edhe kolegët tan atje në zonë vetëm me lidhje satelitore përmes televizorëve janë gjendje të bëhen lidhjet kryesore me ashtu. Shqiptarët atje deri më tani nuk kanë vdekje, ndërsa ambasada e Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë kanë qenë në kontakt me ta dhe sipas raportimeve ata kanë shpreh gatishmërinë me numrat e telefonit, me çdo lloj asistente, po deri tani nuk ka pas vendime të tjera. Raste unike kemi pas, e kemi pas disa 2-3 sportist në atë zonë, kemi pas edhe disa doktor mjek që ata në shtetë që është në shtetë asë turkë, nëse bëhë dhe të punosh një punë të shtetit, një hospital të shtetit, jetë dituar të bësh 6 muaj dhe një vit punë atje në për në larkësi nga qytet, nga metropolet e mëlla, edhe dhe nga ato, dhe më thonë, unë me 2-3 që kam pas kontakt me të i kam pytur dhe ato janë shperë që nuk kanë dëmtime shëndetë e gjera. E qartë, Zoti Braj, faleminderit, ishte kënaqësi t'ju kisha në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit shumë. E ndërkohë, ndalem me njëherë, e kam në komunikim të drejtë për drejtë profesor Rapo Ormënin, si zmiolog, për të ndalur të ka jo që farë ka ndodhur, bëjmë një sjarim tashmë që kanë kaluar mbi 24 orë.